Ushtari Ervis Martina i Hektor Gjocuka është përfshirë në një pengmarje bashkë me ish presidentin e klubit të Kamzës Naim Shari dhe 5 persona të tjerë. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, policia e Tiranës sot se kishin marrë peng një 35 vjeçar dhe kanë kanosur atë për t'i marrë pasurinë. Sektori i hetimit të krimeve të rënda në policinë e Tiranës, prej të paktën 3 muajsh kishte nisur hetime në lidhje me pengmarrjen e 35 vjeçarit, identiteti i cilit nuk bëhet me dije. Riu është marrë peng për të paktën një orë ku është dënuar nga autorët. Burime bënë me dije se këta të fundit i kanë kërkuar atij një shumë prej 70.000 euro. I dënuari pasi është lënë i lirë nga autorët, ka bërë kallëzim pranë policisë. Krimet e rënda kryen veprime proaktive ku arritën në identifikimin e 7 personave të përfshirë në ngjarjen e rënd. Gjykati i Tiranës ka caktuar 7 masat e sigurisë arrest me burg për 4 prej tyre: Tori Hektor Gjocuka, 36 vjeç, Aleksander Rosmani, 37 vjeç, Artan Piraci, 50 vjeç dhe Fredi Keta, 49 vjeç. Ndërkohë për 3 të tjerë është caktuar masa arrest në shtëpi, konkretisht për Naim Qari, 52 vjeç, Sejmir Kolaveri, 42 vjeç dhe Adem Metkola, 46 vjeç. Ndaj tyre rëndojnë akuzat shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunë për të dhënë pasurinë dhe heshja e parishme e lirisë. Masa nuk është ekzekutuar vetëm për Hektor Gjocukën dhe Fredi Ketën. Gjocuka rezulton në kërkim dhe për llogaritë SPAK, si i përfshirë në dosjerin e Mvashi. Burime bën me dije se Gjocuka dyshohet se është arratisur drejt Dubajit.